Përshëndetje, unë më gjenë së për Lvuga, i kjo është intervista jeme 60 sekundë që për privje. Qka ka qenë vonë për ty? Një aeroplan që në ka ikë. Qka ke bo për pikë qefit? Shumë qka. Ka nga ju që e keni ma për zamër? Për gjithmonë, është një anë që i prinë, masa e vinë tjera. Qka bojnë shqiptarët mas mire? Nështë ta i këshyrim punë të një tjetër mas mire? Kusht ti thënë kufit? Muzika ka njerë? Personi ma i dashur njetë? Gjini. Dafina Ziqiri apo Dafina Recepi? Merën që është Dafina, mbijamnin, letë përcaktohën publiku për mbijamnin. Kush prej estradës të avranë synin? Krejta ta, realisht nuk di me kënu. Qka ishe detyru me bo prej zorit? Me shkun luft. A ishe shkun siri me luftu? Jo, asë një herë. Me imbli maj mirë si këngëtar apo si minister? Në dy profesionet u koni mirë, qërë tash. Dalimi është që kur u këngëtar na i pojnë dy valj me zvete. ma mirë përcaktohën për minister me qenë se kim bo punë bashkë si shokë. Cilin yll hollywoodian kështë dasht me taku? Paj se kisha refuzu asë një onë. Nëse jonë Kosovë, në cilin vend kishe jetu? Shqipni. Libri i fundit që e ke lexu? Revolucion i Arshëm. Hera e fundit kur ke kqyr video porno? Hera e fundit... Se di, se më kujtohet me datë. Si vjetë? Po, si vjetë.